Antes vai burlar só. Yaşlı taki. Bu ne kalitinya taki mosun da usta mene şok? Ya ya mene şok. Gorme zolkun da frutur antime. Tani nësken do në gjitet më vogle e këti festivali, ku me zërin e sajtë ëmbël do të këndoj këngën, ku shësht më e bukura, teksti Zaide Noka, muzika Elton Sinamati, orkestroj Parit Sinamati, për ju Brisea Dida, shëqëron kompleksi Parit. Thank you.